Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, laytaka dawman qareeb. Përshëndetje të nderuar miq të emisionit Margaritare të Ramazanit. Emision ky i cili sonte do trajton temën agjerimi dhe shëndeti. Me shkas në studio kemi të ftuar doktor Besim Gudën, internist kardiolog në Spitalin Regional të Gjilanit. Doktor, mirë se vini. Mirëmbrëma, përshëndetje për ju, për shikues e juaj dhe mirë se vjen. Doktor, po fillojmë fillimisht me dobit ato cilat kemi dëshirë t'i dim dhe t'i njohim. Cilat janë dobit, cilat mund t'i ofrojmë ose mund t'i fitojmë gjatë muajt madhërishëm të Ramazanit? Mandat ato shëndetësore? Po, për mua është hera e tretë ose e katërt që marr pjesë në emisionet të kësaj natyre dhe gjatë kësaj kohë kam hulumtuar mjaft për të zbuluar, në fakt për të parë të dhanat shkencore të cilat flasin për dobit shëndetësore që ofron muaji i Ramazanit. Ato janë të shumta dhe janë shumë të rëndësishme për organizmin e njerëzit. Vetë mënyra e ndrimit total të bioritmit, domethënë kur ju nuk ushqeheni fare ditën, koha e ushqimit dhe më thonë e iftarit dhe e syfyrit që e ndrën natën me dit, dhe më thonë tash ushqemi kur nuk ka rrezet e diellit, dhe stili i vazhdushum i jetës, dhe më thonë që është i rregullt, rutinë e rregullt, lëvizja e muajit të Ramazanit në kohë, në ditë të caktuar dhe në muaj të caktuar, dhe më thonë nuk është e përcaktuar me qenë me ra Ramazani veç verës, po bjen edhe dinje. Po. Të gjitha këto ndikojnë në me një farë mënyre në shkundjen dhe pastrimin e organizmit të njerëzit. Gjatë muajit të Ramazanit, njeriu megjithse në momentin kur arrin iftari, konsumon sasi do të thëmë të bolshme të ushqimit, por nuk mundet me e kompenzu, në fakt, nuk konsumon sasi të njejt të yndyrnave, sheqernave dhe përbërzve tjerë të ushqimit, e as të ujit gjatan, sigur do të konsumon të gjatan ditës. Dhe mungesa e sheqernave në organizmin e njerëzit, përdorimi i tyre i pakët datë ditës, e shtynë me u prodhuar, në fakt, metabolizmi merë një rrug tjetër. Dhe tani, në vend të sheqernave, i shfrytëzon yndyrnat si materje energjetike të trupit të njerit. Dhe kjo formë ndihmon në zvoglimin e nivelit të kolesterolit në gjak, do mon nivelit e yndyrnave në gjak, dhe trigliceriteve, e rrit qarkullimin e gjakut, e shton qarkullimin e gjakut, zemra rre me një shpejtësi më të ngadalshme, dhe është vërtetu shkencërisht që kujt i rre zemra më ngadalë jeton më gjatë. Proceset metabolike në organizmin e njerit janë më të zvoglume, me një farë mënyre i jipët kohë dhe hapsirë të gjithë mekanizmave të trupit të njerit që të regenerohen. Në fakt të e ashtë të qytra të risetohen, të ristartohen, dhe në këtë mënyrë organizmi ka përfitime edhe benefitet të shumët. Po e thatë jo, doktor, që gjatë muajt Ramazanit, njeri jo i ikën sheqernave e ushqimeve ndryshme, do të të ruhët më tej përse gjatë muajve të tjirë, a do të të kjo që Ramazani edhe shërën së mundje? Pjesën ku unë punoj, ajo është internistika
e veçanërisht kardiologia, ne pak smundje shërojmë, por ne mjekojmë. Andaj, edhe Ramazani, si form edhe filozofi jetësore, me momentet e veta, do më me kohën dhe paraqitjes e vetë, normal që ndikon në mjekimin e disa smundjeve. Nuk mund të themi se i shëron, nga se ne nuk mundemi edhe nuk i shërojmi shumicën e smundjeve, nuk i shërojmi, por ato i mjekojmi, i majmi në vlera normale, bëhet rregullimi i tillë i metabolizmit që organizmi zhvillon një aktivitet normal jetësor dhe zhvillon një aktivitet normal i cili është i pranueshëm edhe kompatibil, domthonë njeriu mundet me jetuar mirë. Përndryshe, deri më sot smundjet kronike, tash quhet smundjet kronike, të cilat i ka njeriu, që janë pasojë e X dhe shumë faktorve nuk shërohen. Ne nuk mund të shërojmë diabetin, do më nësë mundin e shqerit, ne nuk e shërojmë do të shtypjen e gjakut, ne nuk e shërojmë smundjen e zemrës, ne nuk e shërojmë smundjet e arterieve dhe të venave, por neve i mjekojmë ato, edhe kur i mjekojmë ato, krijojmë një situatë në të cilën organizmi funksionon më. Do kjo ne pikërisht këtu deshta ndalim tek sëmundjet e zemrës dhe të arterieve, si qarkullojnë ato gjatë muajit Ramazanit dhe ndonjë këshill për shikuesit të cilët vuajnë nga këto sëmundje. Se si duhet vepruar gjatë muajit Ramazanit? Përvojat e tona, tash për shembull edhe ne kemi bënë një përvojë dikon mbi 20 vjeçare të punës klinike, neve të regon se në gjatë muajit Ramazanit kemi më pak pacienta. Dhe po ashtu, në bisedë me pacientët tanë, të cilët, për shembull, në shumë momente, na nuk mujmi me i menaxhu mirë, të mund nuk mundemi me i trajtuar mirë, arsye që në të shumë lojshme, ose është vetë pacienti është i pa disiplinum, ose mënyra ose smundja ka avancusen, kur vinë në fund të Ramazanit, kemi një përgjigje për e tyne që i omkonën mirë gjatë Ramazanit. Një numër shumë i madh i pacientve, me smundje kronike, qoftë me smundje zemrës, qoftë me diabet, apo edhe smundje të tjera, ndjehen edhe kanë një përmirësim të dukshëm gjatë Ramazanit. Është e vërtet që ushqimi dhe mënyra e ndrimit, do më thonë të kohës kur organizmi përdor ushqimin ka rëndësi në këtë mes, por nuk duhet harruar dhe nuk duhet neglizhuar të ashtuquiturin, do më thonë në jetin, apo të ashtuquiturin vullnetin e mirë të njeriut për me pasën dhe me agjeru Ramazanin. Do më thonë njeriu, kur vendos, kur e ka vullnetin e mirë, atëhere ai është gjendje me bo mrekulli dhe me bo qudira. Ramazani, them të drejtën, në disa raste arrin me mjekuan në mënyrë shumë të mirë disa smundje të cilat në kushte normale ne me barna edhe nuk mundemi me menaxhu situatën. Flasim pak për edhe gjithata të sëmur nga diabeti. Cilat janë këshillat e juaja se çfarë duhet veprojnë ata gjatë muajit Ramazanit? Është e vështirë në aspektin e përgjegjësisë fetare edhe humane me i thonë dikujt me agjeru ose mas me agjeruan. Unë po flas si profesionist, si doktor, se hoxha ka për obligim, me thonën qytetarët që duhet, por edhe hoxhallart kanë një bindje edhe në fakt po i udhëzojnë pacientat që disa pacient të konsultohen me mjekun se a duhet apo nuk duhet me agjeru Ramazanin. Sheqeri është një kategori e veçantë, nga se lëvizjet e vlerave të sheqerit jënë të rëndësishme dhe mundën me shkaktuar probleme tek pacientët. Pacientët me smundjet sheqerit, të cilët nuk kanë vlera shumë nalta, të cilët është i ashtu quajtur tip 2, do më të cilët e kam fitu vonë sheqerin, do më e kam fitu mas moshës 30 ose 20 vjeçare, që jënë me terapi me barna, me tabletare, dhe që nuk i kalojmë vlerat e sheqerit për 10, ata pacient në raste të shumëta agjerojnë edhe
nuk kanë ndonjë problem. Do të thotë që intervali kohor kur i përdorin barnat për iftarin deri në sektor ndryshon. Është një interval kohor që mund t'i përdorin barnat dhe nuk ndikon as absolut, absolut. Dhe domthonë pacientët e tillë menaxhohen mirë. Por ka pacient të cilët kanë variacione, lëvizje shumë të mëdha të sheqerit, trajtimi i tyre bëhet me insulinë, marrin doza të shumë fishat e insulinës, do më në marrin ma shumë se 2 herë ose 3 herë në ditë insulin, pacientet e tilë nuk e kanë luksin, ta qujë luks, për me agjeruar, edhe pse rastet individuale nuk përjashtohen, unë këm pasën rastet që njerëzit edhe me gjenje pak më të ronda kanë agjeruar dhe jënë dijen mirë, krejt dy falenderuar, do më në impenjimit edhe dëshires vullnetit shumë madhë për me bo Ramazan. Me pas Ramazan. Po, para qëtë kjo ndo një rëzik për sëmundin e ti nëse vendos me agjeru apo jo? Ta them të drejten, na nuk kemi shënimet mjaftushme edhe nuk kemi përvoja në këtë drejtim. Por shumën me thonën që dikush një i cili ka agjeruen, tash është keqësuen edhe ka ardhen edhe na kena pasën pasoja edhe kena pasën probleme me pas agjerimi tina. Unë në përvojën time 30 vjeqare, po mendoj 20 vjeqare, nuk më kujtohet, mund edhe mësë me qeni sigurt, po nuk më kujtohet, ose jenë fakre pak raste të cilët gjenja aty në është keshësuar, është egzacerbuar, si pasoj e Ramazanit. Po aty mund në ndodhën edhe, aty ka edhe rastësi, ka edhe fenomene tjera, për shumëllë është tash nëzet, pacientat mundën më dehidruen ma tepër, pacientat individ që punojnë hapsirë, për shambull, jashtë edhe kanë angazhim më të madhë të muskujve dhe kanë angazhim më të madhë trupit ata normal që kanë me pasën, nuk është e letë kjo punë. Do flasim edhe për një tjetër kategori të sëmurëve, si që janë ata që janë të sëmurë nga veshka. Cila kategori, dhe më thonë, cila kategori e atyre njerëzve që janë të sëmur nga veshkët mund të agjerojnë apo jo? Deri ku shkon rrezikshmëria e tyre nëse vendosin të agjerojnë? Pacientët e sëmur nga veshka, të cilët jenë për shembull pacient me sëmundje kronike të veshëve, në stadet avansuara, të tillët e kanë të vështirë dhe organizmi nuk lejon mundësinë për me agjeru. Pacientët të cilët udhëzohen nga mjeku për me pasën një diurez, do më në ujderdje, ma shpesh, në mënyrë që e rrit eliminimin e substancave të domshme prej organizmit, edhe pacientët e tilë janë të obliguar të, po mendoj, të nuk e kanë mundësi në agjerimit. Pacientët të cilët kanë kalcifikate gurë në veshk dhe të cilët kanë nevoj për sasi të shtuar të lëngjëve, për marrën e sasive të shtuar të lëngjëve, edhe ata nuk e kanë mundësien, dhe më thonën, kanë nevoj edhe kanë arsye, me thonë arsye, po kanë një alibi të quaj për mos më agjeru. Por, gjithëherë këto janë rastet individuale dhe shumë njerës të cilët po thëmë drejtën nga njere edhe nuk mujmi në mënyrë shumë profesionale dhe shkencore me vlerësuan, ndihën edhe shumë më mirë edhe kalojnë shumë më mirë me Ramazan se sa pato. Doktor, ne me që jemi në minutat e fundit e misionit, kërkojmë nga ju një mesazh në fund për gjithë shikuesit tanë. Unë mendoj se oferta hyjnore me Ramazan që i bëhet njerëzimit edhe besimtarve musliman ka rezultate edhe ka gjana shumë të mira që i sjell shëndetit të njeriut. Rastet individuale të smurve të rënd të cilët nuk mundet me agjeruar duhet me pasën kujdes dhe duhet me qenën në kontrolin e mjekut. Nuk mundet me ndodhen
për shembull raste fatale, me thonë në vdekje se sem prej Ramazanit, se tek e fundit fundit, tek e fundit fundit, një ditë ose dy dita me agjëruar, njëri duhet me planifiku që mundet edhe me qenë një katastrofë në cilën elementare, në cilën ti ke ranë në katastrofë elementare dhe sketë si tu ushqesh. Po ti nëse, se cili, me një farë mënyre, kjo është një provë dhe sprovë, se cili e provon dhe e sprovon vetë vetën në mënyrën e vetë, se sa mundet ose sa nuk mundet. Nuk ka, po them, nuk ka heq disa raste individuale që i përmenda të diabetit, të smundjeve të veshkve, ose ndoshta të smundjeve të zemrës, të cilat kërkojnë përdorim më shpesh të terapisë, nuk ka raste shumë të rënda të cilat mundet me thonën, ky valla nuk bën, pos për shembull ti ekip kemi tumorët të cilët janë në fazën e avansume, përfundimtare, disa tumor të cilët miren me kemioterapie, transfuzionet të vazhdu me gjakut të sen, ato raste janë raste tronda, përfundimtare dhe ato aty nuk preferohet për me agjëruar. Por që do të thotë që gjithë këto kategorit e njerëzve të thëmur, qofë nga veshkët, qofë nga diabeti, është mirë që para se të fillojnë muajin e Ramazanit të bëjnë një kontrol po. Dhe po, të bëjnë një analizë me kjo, mjekon po, përkatës kjo është, për atë punë. Kjo është e mirë, kjo i shërben në radhë parë pacientit, do më thonë një konsult edhe një këshill me mjekun dhe një këshill e marë prej mjekut, do të ndihmoj shumë pacientve dhe qytetarëve që me e përballuan ma letë edhe me kalu ma mirë në Ramazan. Doktor, unë ju falenderoj që ishte pjesë emisionit të sotshëm. Unë ju falenderoj juve për ftesën. Besoj që kemi ofru një informacion sa do të vogël, por me interes për besimtarët dhe ata që agjerojnë. Shpresoj, shikues të nderuar, që këto këshilla që i dha doktor Besim Guda të jenë frytëdhënëse për ju, se si duhet kaluar sa më mirë me shëndet muajin e madhëreshëm të Ramazanit. Unë le të takim me ju sërish nesër në po të njëjtën kohë. Deri atëherë, mirëmbajtje.